Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka inspektuar qendrat shëndetësore në zonat turistike. Në Shëngjin ajo tha se janë mbi 1500 inspektime të kryera përgjatë sezonit turistik. Deri më tani, të gjithë strukturat tona të qendrave shëndetësore verore kanë ofruar më shumë se 26.000 shërbime, vizita, konsulta, mjekime në të gjithë zonat që ne kemi ngritur këto qendra, duke mundësuar që të ofrojmë në kohë reale kujdes shëndetësor, duke bërë të ndihen sigurisht edhe pushuesi dhe turistët e huaj më të sigurt për sa i përket shëndetit tyre dhe sigurisë për jetën. Gjatë vizitës, ministria kërkoi nga inspektorët shëndetësor marrjen e masave për të garantuar kushtet higjieno-sanitare. Të rekomandoni sa më shumë për të përmirësuar të gjithë ato parametra që përbëjnë paketën bazë të cilësisë kur flasim për shëndetin, por edhe të gjithë ato elementëve të tjerë që në bashkëpunim me inspektoratin e mjedisit edhe të ushqimit juve bashkëpunoni në mënyrë që ne të kemi një turizëm të garantuar, por mbi gjitha të kemi të sigurt të shëndetin dhe jetën e qytetarëve. Sipas ministres, kontrollet e shumta janë zhvilluar edhe në pishinat e mbyllura për parametrat e ujit. Jemi në bashkëpunim edhe me njësitë vendore për pjesën e pishinave, duke marrë dhe monstra uji për gjithë kontrollet e parametrat e ujit. Janë bërë në total në gjithë Shqipërinë 1500 inspektime. Mëtej Manastirliu bëri apel qytetarëve që të tregojnë kujdes për shkak se temperaturat vijojnë të jenë ende të larta.